120 vite burg ka kërkuar SPAK për 8 panderurit e dosjes shpirti, mes tyre dhe biznesmenit Ilirian Duçkollari dhe djalit të tij Mariglen Duçkollari. Për këta të dy është kërkuar 38 vite. Ndërkohë SPAK në pretensën kërkoi edhe konfiskimin e 8 pronave të antarëve të grupit të arrestuar, 3 bizneseve dhe 1 gomone. Hetimi vijon për 32 antarët e tjerë të grupit, mes tyre 2 truprojat e ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri dhe prokurorit Maksim Sota. SPAK tha në gjukat se ky grup u tolerua dhe u ndihmua nga policia e shtetit që të kultivonte dhe trafikonte kanabis, ndërsa mbrojtja e kundërshtoi këtë pretendim, duke thënë se është një provë stisur. Si pjesë e këtij grupi, nga përgjimet e SPAK dhe dëshmitarët e drejtësisë, të cilët rrëfyen lidhjet e trafikantëve me zyrtarë policie, ishin edhe gazetarë, për të cilët SPAK ende nuk ka konkluduar nëse do të ngrej apo jo një akuzë.